Protesta e paralajmëruar nga qytetarët e Mitrovicës mbi uroni bër ka nisur fillimisht në mënyrë paqësore me pankarta që shkruanin "Zduam park, duam ur", por situata s'ka vonuar dhe është tensionuar deri në përleshje mes policisë dhe protestuesve. Pranurës ka ndodhur dy shpërtime të njëpasnjëshme të makinës së digur të policisë nga protestuesit dhe në zonë kanë mbërritur ambulanca për të transportuar të plagosurit, të cilët ishin nga të dy palët. Përveç makinës së policisë, protestuesit kanë ndjekur edhe një makinë të Eulexit. Sulmi i protestuesve ka marrë fund pas 3 orëve luftime me gur, plumba gome dhe gaz locilles mes protestuesve dhe policisë. Policia ka marrë urdhër për largimin e qytetarëve pas paralajmërimeve kërcënuese të disa politikanëve për zhvillimet që ndodhin sot në Mitrovicë. Policia e Kosovës bashkë me KFOR-in, Eulexin, karabinierët italian dhe forcat speciale kanë marrë masa për ruajtjen e sigurisë së qytetarëve. Pasi banorët kanë kundërshtuar të largohen nga barikada e policisë. Situata është përkeqësuar me sulme të qytetarëve ndaj një makine policie, ku ka mbetur i plagosur një prej punonjësve të forcave të rendit, si dhe një fotoreporter. Kjo situatë ka detyruar policinë të përdor gaz locilles për shpërndarjen e turmës, e cila pas shumë rezistence dhe tentativash për të thyer barikadën e policisë, është kthyer mbrapsht dhe shpërndar pa dëmtime të mëtejshme.